Sot do të flasim për smundje të reumatike tek fëmijët. Dikush mund të pyes pse a ka reum tek fëmijët, por ata prindër të cilët përballen me fëmijët e tyre e din se ka. Dhe natyrisht që kujdesi duhet të jetë i madh. Në anën tjetër është një smundje autoimune, që është pak edhe vështirë edhe me u kujdes, por tek disa nga faktorët e rrezikut, për të cilët sot doktoresha profesor doktor Arbnora Batali, e cila është pediatër reumatologe, do të na spjegoj pak më shumë rreth këtij problemi i cili është i madh. Doktoresh, mirë se ardhët në emision. Mirë se u gjeta dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit që jemi ne dhe themi edhe për shikuesit tanë se aktualisht të vetmën pediatre reumatologe në vend e kemi doktoreshën Arbnora. Apo na thu pse kolegët e tjerë nuk e kanë zgjedhë këtë lëmi, me qenë se jeni vetmja, keni edhe kolegë të tjerë pediatrë të cilët të ndihmojnë në punën e përditshme, por që s'janë reumatolog. Po, reumatologjia pediatrike është një lëmi për momentin mjaft deficitare. Në fillim ka ekzistuar në kuadër të shërbimit të kardiologjisë dhe mjekët e cilët kanë punuar aty ju ka pëlqyer më shumë lëmia kardiologjisë pediatrike. Dhe unë që nga specializimi më ka pëlqy shumë reumatologjia pediatrike dhe fatmirësisht në atë kohë ka dalë lëmia e profilizimit nga ana e reumatologjisë pediatrike dhe unë për momentin, mos them fatkeqësisht, jam e vetmja pediatre reumatologe në Kosovë. Lirish mund ta themi fatkeqësisht sepse një numër edhe nuk e din dhe thuhet që në Kosovë nuk ka pediatër reumatolog, kështu që pacientët mbledhin drejt vendeve të tjera, Shqipërisë, Maqedonisë apo diku tjetër. Por e në mjekësia ka në universitet degë të tilla në vendin ton për shembull, me që jemi te kjo. Në vendin ton, reumatolog adult ka, ka mjaft. Por, sa i përket reumatologjisë pediatrike, që nuk kupton moshën nga një muaj deri në 18 vjet, dhe më thonë, për momentin, jam vetëm unë e licencuar në Kosovë. Ndërsa, po besoj që gjeneratat më treja kanë zgjedhë këtë profil, sepse, natyrisht, që duhet kemi edhe pediatrë të tjerë reumatologë. Shpesojmë që të ta zgjedhin sa është lëmi interesante, edhe është lëmi më deficitare. Po pra, t'ju themi dhe shikuesve që mund të bëjmë pyetjet e tyre sa i përket lëmit të reumatologjisë, por për të vegjlit, pra për pediatrinë po flasim, plus 383-900-021. Mund të na shkruani, të na telefononi në Viber, ku doktoresha natyrisht është këtu për të dhënë edhe përgjigjet e juaja. Po na tregon për fillim doktoresh se çfarë është, çfarë janë smundjet reumatizmale të cilat paraqiten tek fëmijët? Po. Smundjet reumatizmale, po them në thojza, janë smundjet moderne të shekullit 21 dhe të cilat fatkeqësisht janë përhap mjaft sidomos në vitet e fundit. Nëse themi cili është shkaktari, në radhë të parë normalisht është faktori gjenetik. Pra, të disa fëmijë që në familje prindrit kanë smundje autoimune, që në smundje autoimune bëjmë pjesë edhe disa smundje dermatologjike, si që është për shembull psoriaza, normalisht që munden me pas incidencë më shpesht mu paraqit edhe te fëmijët ose adoleshentët. Por shpesher manifestohet edhe te kategoria e fëmijëve ose adoleshentëve të cilët nuk e kanë faktorin gjenetik. Kur themi është smundje autoimune, dhe më thonë është smundje që rrjedh nga vetë organizmi. Qelizat tona, nuk e organizmi ynë i gjunë qelizat tona dhe i logarit si të huajt. Dhe më thonë po e spjegoj në mënyrë pak më të thjesht, po që edhe kuptohet për nga opinionin që ta kuptojnë më letë. Për këtë arsye, dhe më thonë edhe manifestot, është smundje autoimune. Dhe në momentin kër nuk dihet shkaktari, atëherë edhe mjekimi është pak më i gjatë. Është më i gjatë, është më problematik, duhet me shku duke e provu, duke e eliminu. Po. Mirë, kur fillohet zakonisht, kur paraqiten ato shenjat e para, a është vështirë që të detektohet se është, po bëhet fjalë para për smundje reumatike? Po, nuk është e lehtë të detektohet, sepse nuk ekziston ndonjë test specifik laboratorik me të cilën ne mund të themi është apo nuk është smundja. Dhe për këtë arsye shumë fëmijë ose adoleshent mbredhin nga mjeku në mjek, pra nga specialisti në specialist dhe pas 3-4 vjete pastaj vijnë te pediatri reumatolog, kur atëherë është edhe shumë vonë sepse mund të vijnë deri te deformitetet të cilat janë të parikthyeshme.
Dhe simptomat mund me qenë, për shembul, një ajtje e një njëje. Por nuk do me thonë gjithmonë që ajtja njëjes është traumë, po. Fëmiu mundet morzu edhe me qenë artrit traumatik. Mundet me qenë pasojë ndonjë alergjie, artrit alergjik. Mundet me qenë pasojë e smundjeve të tjera, si që është ete aromatizmale, lupusi eritematos sistemik, smundja belgjet, e cila është smundje shumë e rallë. Dhe fatkeqësisht në vitin 2023 i kemi pasur 4 raste të cilat i kemi detektuar përmes gjenetikës. Bile, pju tregoj një rast interesant, i cili në Kosovë i kanë thënë që nuk ka pediatër reumatolog dhe është shkuar të mjekotë në Shkup. Në Shkup, një vjet e kanë trajtuar si lupus dermatit. Ka pas disa ndryshime në faqe, në lëkurë. Atje ka filluar të merë terapi dhe kur kthehet në Kosovë, një dermatolog e dërgon te pediatri reumatolog dhe unë kërkoj analizat dhe në mesin analizave mendova ta kërkoj edhe një analizë për smundjen Begjet, edhe pse isha skeptike sepse çfarë është kjo smundje Begjet? Është një smundje reumatizmale, e cila multisistemike, mundet me prek edhe shumë organe të tjera, mesin e tyre edhe syt dhe hezitova ta kërkoj analizën sepse analizat po jenë shumë të shtrejta. Por prap se prap dyshova dhe kërkova HLA B51-shin dhe ajo analizë doli pozitive. Pastaj babai i fëmijut tha po edhe vëllau im i ka këto simptoma. Dhe faktikisht kom diagnostikuar edhe agjin e fëmijut i cili është gjithashtu me Begjet smundjen dhe të cilin e kom adresuar te reumatologët adult. Dhe ishte trashëguar te nipi në këtë rast. Po, po, është trashëguar te nipi në këtë rast. Prandaj po them që janë smundje të vështira në diagnostikim dhe shpesher enden prej specialistit në specialist. Ose mundet të qenë për shembull një ndryshim në sy, një skuqje synit. Dhe shkojnë te oftalmologu dhe fatmirësisht oftalmologët shumë mirë po i adresojnë te pediatri reumatolog, sidomos kur janë diagnozat uveiti ose iridocikliti, të cilat i shkaktojnë smundjet reumatizmale. Dhe kur kjo është rëndësishme pra që të jetë bashkëpunimi i mirë dhe edhe kolegët e profileve tjera të njohin disa simptome të cilat është shumë e rëndësishme. Le të jetë kjo edhe si një mesazh për pediatri, sidomos të rajoneve, se pediatri të qendrës klinike universitare të Kosovës e din, dhe më thonë që ka pediatër reumatolog, dhe ortopedit, sidomos, që gjdo ajtje e njëjës, e cila nuk është traumatike, pra nuk është bërë nga ndonjë lëndim, po nuk është bërë ndonjë lëndim, ose gjdo grumbullim i langut sinovial në kokër dhokule, ose në popull që quhet kukat, mundet me qenë shenjë dyshuese e smundjeve reumatike. Por, nuk do me thonë gjithmonë smundjeve reumatike, sepse smundjet reumatike shpesher përngjajnë edhe me smundjet hematologjike, me smundjet malinje. Diagnoza diferenciari në leukemit, për shembull, kur kemi dhëmbje të njëjeve artralgjike, i themi në mjeksi. Prandaj gjithmonë duhet së pari të bëhet analiza strisha periferike gjakut, e cila të pak të në lejon pastaj të pilojmë me terapi tjera për smundje traumatike. Po, ju tha do thot këto skuqet në sy, disa nga elementet të cilat mund të jenë që qojnë do thot në diagnozën e mëtejme, po ashtu edhe këto problemet me nye. A ka edhe elemente apo edhe simptome e shenjet të tjera të cilat mund të shkojnë drejt analizimit të smundjes. Në mënyrë që ata që po na ndjekin dhe ndoshta bredhin ndonjëherë duke kërkuar diagnozën të dinë nga të orientohen. Shpesh herë fëmiu ose adoleshenti zgjohet nga mëngjes, nga gjumi dhe kemi ngurcime mëngjesore të këmbëve ose duarve. Thjesht gishtrinjet nuk mundet, domethënë, mirë t'i lëvizë. Kjo zgjat, po, kjo sikurse tek të rriturit që ndodhe ata që identik, kanë reum. Sikurse edhe tek të rriturit, kjo ndodh 30 minuta deri një orë ose nuk mundet me ecë, ka ngurcime të këmbëve dhe pastaj pas një ore fëmiu fillon të bredh normalisht. Dhe kjo është një anamnezë shumë e mirë që ta
jo apin një informat shumë e rëndësishme që ta japin prindrit. Edhe një gjë duhet me cek se analizat laboratorike të gjitha mundën me qenë të qeta. Mm-hmm. Pra ndaj nuk është analizat laboratorike që të rëgojnë për të. Që me thonë, jo nuk pas ka reum. Po, e kemi një telefonues në linë dhe kthejmë më pas të kjo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Dashta me mja bo një pyetje doktoreshës, po s'po më kujtohet bashmirë në votën mos është Arbnore Batallia, Bakallia. Po, është doktoresha Arbnora Batalli. Unë përshëndetje doktoreshë. Përshëndetje. Të falënderoj shumë, unë djalin e kam tash 24 vjeqarë. Kur ka qenë në moshën 10 vjeqare, a ju trajote jo në pediatri, a i ka pas, a i tje dy gjojtë. Edhe a ju pat diagnostifiku me ka qenë febri reumatika. Oh. E kemi pas në klinikën e juve, ka marrë injekcione, ka pas, a i të gjonve, e keni pas në shupë i spitalit. Masa ne se e kumë qënë shpejat natë, ju kanë a i të dy gojtë prapë, matë mdhaj se kryt ju bëshin gojtë ju ashin, e ka pas e ka mbikqyra ato edhe mërë vete, një doktorisht baja gje vjetër u konë, mërë vete, po së pëmë pujtot bëjmë një sej, i keni dhanë injekcioni, u trajtu të jo, edhe tash 24 vjetë i ka mas do viteve, që tash mirë është, po mas do viteve ka, i ka pas edhe do probleme, filloj më rritë pak, kishke qef edhe me punu, një natë ka qilë shumë fëtëft, ka orë mrena, ka piskate, ka qilë diren, ka thonë në goni një diqka me ujtë në zetë, kur kemi dalë, gujti ka pas tajën, ka pas fillu me marë injekcionet, i ka marë do injekcionet, gjdo të rjavë, doktoresha e dëndë, musë për më pujtonë, se jam po 14 vjetë, ta shkati, i ka marë ato injekcionet, edhe më kanë thonë, mja përsërit Aston e CRP-n, po ajë djali tash doktoresh u rritë nuk po dënë, ama si të merë një natë shumë ftoft, na i rina gati si one, si antarët e tjirë, kejtë dhe na dhimët, me nga, mësë me lanë, kështu në ftoft, mësë me lanë, zetë ajë gjithë, thotë, jo mirë, ato s'po vjenë mi për sëritë ma, po që shumë ka thonë mu doktoresha mirë vete, edhe qa jo Arbnore, Batallia, Bakallia, që shë e kombi jam në spja di, më kanë thonë, ajo silët në për tropë, edhe ku të gjonë vendin po shonë, më kanë thonë, tina e reuma ja ka bo vendin në gjojtë, po du me ditë, a është e vërtet, ajo, faleminderit shumë ju përshëndesë. Ju përshëndesim edhe ne. Këtu bëhet fjalë për rrethet traumatike, po, më duket. Faleminderit për një problem tjetër, por që lidhet me këtë. Kjo është kjo pas ka pas shumë moti sepse pacienti që ka 24 vjeçar, dhe qysh në moshën 10 vjeçare pas ka pas febris reumatika, që është një smundje reumatizmale, por që dihet shkaktari streptokoku beta hemolitik i grupit A, i cili nëse nuk mjekohet në mënyrë adekuate, atëherë nëse është njëri prej serotipeve, se jo çdo streptokok nuk shkakton ethe reumatike, atëherë nëse është serotipi M18, M22, ose serotipe tjera, mund të prekin njëjet në disa raste zemrën, dhe analizat laboratorike të gjitha janë të përshpejtuara, dhe ajo trajtot dhe mjekot me 5 vite, ampull benzatin, benzil, penicilin, apo në popull që quhet eksencilin, dhe që është mbrojtës. Po që është mbrojtës dhe asgjësohet. Por, problemet të cilat po i paraqet pacientja, zonja, këto mundën me qenë tani probleme tjera reumatologjike. Në më thanë, nëse ju kanë aj për sëri gjunjet, unë mendoj të elaborohet nga ana e reumatologve adult, të bët një check-up reumatologjik, të shijen analizat edhe njëherë, sepse nuk ka arsye nëse është mjeku 5 vite me benzatil, benzil, penicilin. Po, prap, nuk fa zonja që është mjekuar 5 vite, por ta pasi që është liru dhe të të nga në spitali, pas një kohë i ka ndodhë prapë, mirë po nuk ka vazhdu tutje me mjekimin. Po, tash nuk po mpujtohet, se sigurisht atëherë kam qenë dhe majri. Po, është kohë gjatë. Po, është kohë shumë e gjatë, por si pas literaturës, du të trajtot 3 deri në 5 vite, varsisht a ka pas dame në zemër apo jo. Por, tash për momentin, pra e kësha këshilu të këshilohet me një reumatolog adult dhe të elaborohet
mos kemi ndonjë smundje që shkon në drejtim të artritit të reumatoid. Po pra, duhet me u pa prap gjendja dhe pse ta pacienti tani nuk don për me i vazhdo analizat. Por kjo është e rëndësishme pra që të vazhdohet tutje dhe që trajtimi të shkoj drejt suksesit natyresht. E kemi një tjetër telefonues tani, përshëndetje. Jo. Po, ju përshëndesim. Përshëndetje. A keni pyetje për doktoreshën, lutem? Po, kam pyetje, jam kontë te doktor Shabanosi për krah, me dhëmbë dhe gjatë mas krahi, më fryet pa krahi, po kam dhimbje edhe këte qafa, dhejtë mas krahi këto, më kuqet më syni djath, po me kukra që i kom përgjur të doktor Shabanosit, shumë janë tranda, nuk më i drojnë ljokët, po kam dhimbje një tropun me ban, mund krahi më dhëmë gjithë, ta shumë dhëmë edhe krahi këto të dora, ta api një që vëmomin da martë, dhe nuk më i pak shtërt me qunat, me leviz. Kam probleme me krah gjallë që 70 vite. Zonjët, qartë e kemi, doktoreshën e kemi reumatologe për fëmijë. Është pediatër, por ndoshta një këshill, një udhëzim të shkurtër, edhe pse unë jam pediatër reumatologe. Ju qenë keni adulte në bazë zanit, që shpo ndëgjaj. Me gjasa ju keni ndonjë smundje reumatizmale, dhe ju kësha këshilu të vazhdo një terapin e reumatologut të juj, ato tabletat të cilat sigurisht janë kortikosteroide, të cilat ajo është terapia, ndër terapiat e gati të vetme, pastaj kemi edhe terapiat të tjera të cilat pa tjetër nëse është lloj reume duhet të përdoren, por kur ti përdorni ato tableta, nëse jo në ato që po mendoj unë kortikosteroide, ti përdorni duke ngran ushqim ose më njëherë pas ushqimit me një gotë të madhe të ujit, se me të vërtetë janë të rënda edhe janë shumë të irta. Betemi tek kjo pyetje, më pëlqej shumë, jo vetëm fëmijët e duan doktoreshën, por edhe të rriturit. Kur vin prindrit me fëmijët e tyre, a kanë ata ankesa dhe të drejtohen me atras edhe ty? Po, ndodh, po, ndodh. Trajtojmë familjarisht pacient. Po, un ju jap këshilla, po nuk i trajtoj. Sepse nga ana ligjore, do më thonë eve në atakon vetëm prej një mujë në 18 vjetë, pra ndaj e respektoj anë ligjore, bile një aktor, ardhëm ka lutë, t'lutëm, ndo një këshilë, kom dhonë këshila, po i kom adresu të reumatologë dhe t'arru. Te ata të cilët janë fushë të tyre. Rikthehemi pas pak, se do kemi tani pak marketing, edhe do vazhdojmë bisedën. Jemi bashkë me profesor doktor Arbnora Batalli, pediatre në reumatologi, me cilën po flasim për smundjet reumatike tek fëmijët. Dhe tani numri i telefonuesve është rrit, se cili kërkon sigurisht të marrë përgjigje. Po e marrim këtë tjetër. Të rriturit telefonojnë, por pyesin për fëmijët. Dhe ju kishim lutur që të rriturit të mos na kontaktojnë për vete, sepse sot e kemi doktoreshën që flet vetëm për fëmijët. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjese. Fatmiri prej Kamenice, unë e kom një fmi, 3 vjeqar. Po? Edhe 5, fat, po që 3 vjetë ju ka lajmu atrisi, që 8 muje përdor një terapi biologike, është mirë tashti, po dhe shta me dit, so e zxatë dhe asherot. A ke ndoj pytje, nëse ti intereson po të porish? Po, për doktoreshën, so e zxatë. Jo, doktoresha po do në me të pyt diqka. Po? Përshëndetje, zotri. Është duke u mjekuar me substanca biologike tek ne në klinik? Po, po. Me është u mjeku me tocilizumab apo me internercept? Jo, me qëto tocilizumab, 162 mg. Cili pacient është lutem? Në shtam kujtu është? Emrin e fëmijës? Emri? E fëmijës? Malta. Malta. Që sa vite është në substanca biologike? Është. Tash një është që 8 muaj të e mërë këta. Që 8 muaj. Lirisht e marim dhe një vjetë, sigurisht edhe në kontrol të akum spjegu, pas të gradualisht e zvogljojmë, dhe në bas të analizave laboratorike dhe gjendjes të përgjithshme të pacientit, pas të mund të largojmë krejt. Po, të e ndërët, ajo tash të shumë mirë, po, veç të e shtëve dhe të saj zxatë. Po, në varsish nga gjendja përgjithshme pacientit dhe analizat laboratorike. Kom shumë pacienta që jo largu dhe nga substancat biologike,
dhe sot janë mirë. Për momentin i kemi 30 pacienta me substanca biologike, me ampulla tocilizumab dhe ampulla entenercept, që është mjekim bashkohor që përdorët edhe në botë. Si që kemi edhe ne shumë telefonata dhe shumë mesajën në fakt sot, naturisht drejtuar. Shta, po, po përshëndetur të kam vajzën 13 vjeçare, ka dhimbje të gjurit, e një kosisht telefonata e pengon, ka dhimbje të gjurit të majt, thot, astoj del 900, po merë entecelin, injekcionin, thot, gjdo 21 dit. Për ekstren cilin, sigurisht është fjala. Kur ti përdor, nuk i dhem, po as një ko, kur ti kryen injekcionet, prap i dhem pas një kohë, si duket. Sa duhet mi përdor injekcionet, që 2 vite i përdor. Pyetja kjo është. Sigurisht që pacientja është duke mjekuar dikun tjetër, sepse astotesti është titri i antistreptolizinës kundrejt streptokokut beta hemolitik të grupit A dhe nuk është faktor me të cilën ne mjekojmë aston. Asto nuk na tregon për infekcion aktual. Na tregon që pacienti dikur ka pasur infekcionin me streptokokun beta hemolitik të grupit A dhe asto nuk duhet të trajtohet nëse fëmiu nuk ka probleme me fytin. Prandaj i themi zonjës ose zotriut kush ka telefonuar që ta bëj një kontroll dhe t'i shojmë bajamet apo tonsillet, a janë të rritura. Nëse nuk janë të rritura dhe del vetëm asto e rritur, nuk ka nevojë për mjekim. Aq më shumë për një periudhë kaq gjatë që 2 vjet. 2 vjet, po. Po, nuk ka nevojë sepse përdorimi i benzatil benzil penicilinës është zgjedhje vetëm e përkohshme. E përkohshme. Kur zgjedhje për që të shkot afat gjatë. Po. Prandaj duhet një kontroll, një check-up t'ja bëjmë dhe ta shohim kush. Nëse janë të rritura, atëherë ta dërgojmë te otorinolaringologu për heqje të bajameve. Por nëse gjuni dhem, ne duhet ta elaborojmë në drejtim për shembull të artritit reumatoid juvenil. E të tjera. Prandaj duhet të bëhet një kontroll më i detajuar. Po. Një tjetër telefonues, alo? Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Keni pyetje? Po. Jam një nën nga Gjakova. E kam djalin 12 vjeç. Por ka probleme me dhimbjen e eshna. Ma herët i ka pas kërnet. Edhe kem dëshu që e ka pe kërnekve. Ja kem hek kërnek. Po, zonj? Edhe mas na e ka pas problem mas 3-4 muajve prap me dhimbjen e eshnav. Mirë. Atëhera keni pyetje? Edhe e kem pas te mjekja fytit, ja kem bërë analizat, i ka ndarë një far infekcioni shumë i lartë. I ka përdor një çdo gjyrpona çdo 21 ditë kënë konë matë fortat. E tash si është gjendja e fëmijës? Tash ti si po lun moti, nda që dham guni, nda që dham zogi koms, nda që trupi, i liget. E qartë. Po besoj e merë përgjigjen. Faleminderit, urojmë që fëmija të ketë shëndet mirë. Në regullë, zonjë. Atëherë faleminderit për pyetjen. Fëmiu juaj vetëm i pas ka hek, pra tonsillet apo bajamet, dhe ajo asto që ka dalë rritun, pra nuk është asgjë brengose. Është një mesazh që ky ka pas fëmiu problem në të kaluarën me streptokokun siç e thash edhe më herët. A do të thotë që ka lënë ndonjë pasojë me që jo, përmend këto dhimbje që i ka? Jo, pasojë, se është një antitrupa. Jo, po mendoj streptokoku. Tash, jo. Tash dhëmbje që i ka, duhet me elaboruar drejtim smundjeve të tjera. Veç fakti që po thot kur ftohet moti, kemi dhëmbje të gjuinve ose dhëmbje të trupit, duhet i bëjmë së pari analizat laboratorike dhe pra të elaborohet nga ana pediatrit reumatolog. Kurse për asto nuk ka vend për brengosje. Nuk mundet me bëhet dëm, ato janë vetëm antitrupa. Si ka reagu organizmi ndaj streptokokut beta hemolitik të kohë. Po, kemi... Do të thotë që para kësaj, para se ta marrim telefonuesin, po, kisha që këto probleme të cilat kanë qenë për një kohë më të gjatë, kë kam pas mundësi që të lënë pasoja në nyen. Nëse këshin lënë pasojnë, vetëm i zhvillu
Ete aromatike ose pebris aromatika. Un faktikisht nuk e dish si ka pas analizat, a kemi të përshpejtuar, por pebris aromatika nëse zhvillohet, atër kemi parametrat të inflamacionit shumë shpejtuar, e kemi sedimentacionin e shpejtuar, proteinën të reaktive. Kjo mundet me qenë ndonjë smundje tjetër, si që është artriti reumatoid, i cili është mjaft i shpesht, që si që thash në vitet e fundit. Prandaj duhet të elaborohet nga ana pediatrit reumatolog, por që nuk ka vend për brengosje pse ti triasto është i shpejtuar. Ti triasto është si kurse kur kemi pasur Covidin. Dhe nëse i bëjmë antitrupat, del vlerë e ngritur. Del vlerë, për shembull, nëse i bëjmë ne të tre antitrupat, atëherë del vlerë të dikush më shumë, të dikush më pak, por që na tregon që kemi pas një infeksion në të kaluarën. Në të kaluarën. E kemi dëgjuar shpeshherë dhe zonja nga Gjakova pak më parë tha punën e motit, si të lëvizë moti. Kjo është karakteristikë smundjeve reumatologjike. Si të rriturit ashtu edhe te fëmijët. Kur ndryshon moti, ku është vështira. Te disa kur ndryshon moti ftoht, por te disa edhe kur është moti shumë i nxehtë. Po. Sidomos kur e kemi infeksionin. Ta marrim edhe këtë telefonues sepse disa herë është duke na thirr. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. A keni pyetje, ju lutem? Po. Kisha një pyetje për doktorishën. Po. Komt në ojën. Kreka zogu i komës, durt, gishtat e durve. Ju jeni rritur, apo? Po. Sepse ne për dhe... fëmijët sot po flasim, të lutem. Po, nëse jemi mbi 18. E hapni përgjigje. Te reumatologu. Te reumatologu, ju lutem. Pasi keni. Edhe kam si shpim gjilpërash. Gishtat durve të komëve. Edhe një sy për morit. Zonjë, të lutem, mos ta tua marim kohën atyre që kanë sot për të bërë pyetje për fëmijët. Do thotë, adresa juaj është reumatologu. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit shumë. Ajo tha shqyrë që e ka, po. Po na vjen keq, nuk është në vendin e duhur, do të thotë tani. Kemi edhe Blerinën. Derisa ta marrim Blerinën, të na pres ndoshta pak në linjë. Faktorët e rrezikut, sepse po e vërejm që ka raste të shumta me probleme të kësaj natyre. Do thot gjenezën ju e përmendet anën gjenetike, por edhe faktorët e tjerë që ndikojnë tek këto probleme. Faktorët e tjerë mundën me qenë edhe faktorët e jashtëm, siç është për shembull ushqimi. Ne, që ne ndonjëherë themi, le ta haj këto ushqim, po i pëlqen chips apo po ta di gjanat konservuara. Si qënë pashtetat e ndryshme, këto qipsi, smokit, e të tjera, e të tjera. Për këtë arsye, fëmi që fitojnë smundje reumatizmale, ne këshilojmë dhe ushimi me qenë sama natural. Po, por dhe i të tjerve që s'kanë smundje dhe që duan të mbrohen. Pastrimi i salatave ose i pembe me sot bikarbone ose me uthullmolle. Ka shumë rëndësi, kjo për të gjithë ne, edhe për adultët, edhe për fëmit, për shkak të stërpikjes së madhe me pesticide. Krejt këto qojmë pesh, nuk e dim çfarë mishi përdorim, nuk e dim çfarë kafshe ka qenë, çka ka hëngra e kafsh, gjitha këto, si nuk për këtë arsye kemi një rritje të smundjeve autoimune ku bën pjesë edhe diabetit e fëmit, edhe astma, edhe smundjet reumatizmale. Si tri smundje autoimune. Patkeqësisht janë shumë në rritje, patkeqësisht. Alo. Përshëndetje. Edhe për ju. Deshta t'ja bëj një pyetje doktorishës. E kam qikën që një dhe det me antibiotik prej bajameve të fytit, edhe po më jam shqetsu se syti ka shumë tojne. Edhe është hende me antibiotik, edhe temperaturën e ka shumë të nalt. E kum pas të pediatri, qika i ka 6 vjetë. Sa e ka temperaturën? Temperaturën pe ko zakonisht 39.5 i shkon edhe ma shumë jo. Edhe duke përdor antibiotik? Po, edhe duke përdor antibiotik unë për shkon. Me qenë si jo syte ajur zoj, duesh mu drejtu të pediatri, mëj apër, ose pediatri i juj, dhe t'i bëni analizat në mes analizave është edhe analiza e urinës, me shiqumë s'ka ndo një infekcion urinar dhe ndoshtë ai antibiotik nuk është i duhuri, nuk i përgjigjet, të bëni analizën e urinës, urinokulturës, sepse syte ajun mundet me qenë edhe një simptom infekcioneve urinare. Prandaj, më mirë është të drejtohesh te pediatri. Edhe tregon se është gjatë 10 ditë duke përdorur. Po, se është gjatë dhe 10 ditë me përdorur një antibiotik dhe mës me pas sukses, atëherë duhet me shiqu çka është problemi.
Ku është fokusi i asaj temperature? Po, kthehemi tek pjesa, do thot ku veç fëmia po e zëm se është diagnostifikuar me artrit reumatik. Dhe përgjigjen të cilën e kërkon secili prind është se si shkon më pas procedura e trajtimit. A dallon rasti prej rastit, a janë gjatë në terapi? A shërohet? A shërohet? Apo trajtohet smundja si është çështja e tutje? Rasti prej rastit dallojnë shumë. Kjo varet nga fuqia imunologjike e organizmit. Ka raste, mas së pari pyetja e parë që bëhet, si është e mundur doktoresh fëmiu im të ketë reum, që nuk e perceptojnë që mundet me pas aq i vogël, një fëmi 2 vjeçar për shembull, po e marrim një fëmi të vogël me pas reum. Në radhë të dytë, a shërohet? Është ma mirë mundet me thonë, menaxhohet ose trajtohet. Jo, 5 pikë pyetje të mëdha, a shërohet? Kjo varet edhe njëherë, po them, nga statusi imunologjik i organizmit. A dallojnë fëmiu prej fëmiut? Po dallojnë. Disa fëmijë fillojnë me varna jo steroid antiinflamator, siç njihet në popull brufeni. Por te shumica brufeni nuk reagon dhe fillojmë me kortikosteroide. Kortikosteroidet janë varna të cilat veprojnë shumë mirë, por që janë të rënda pak, do më thonë janë thik me dyteja, por janë në protokolin e mjekimit të smundjeve reumatizmale. Dhe, si pas guideline-ave më të ri, nëse nuk reagojnë kortikosteroidet, dhe nëse me ndërprerjen e dozës fillon përsëri ajtja e gjunit ose njyjeve të tjera, ne nuk mund ta mbajmë një kohë shumë gjatë me kortikosteroide, sepse pastaj e merr formën një sindrome që ne e quajmë sindroma Cushing. Filloj me mjekimin bashkohor që bëhet edhe në botë dhe ato janë substancat biologjike, të cilat fatmirësisht ne i kemi të siguruara në klinikën e pediatrisë. Kushtojnë shumë këto substanca. Shumë janë shtrejta. Por që ministria po i siguron për pacientët? Falë Ministrisë Shëndetësisë, menaxhmentit të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës, menaxhmentit të klinikës së pediatrisë, që na sigurojnë dhe për momentin i kemi thashë edhe njëherë 30 fëmijë me substanca biologjike, të cilat varësisht nga gjendja e fëmijut, atër varet a i ordinojmë substancat entenerceptin apo tocilizumabin. Po. Edhe një tjetër telefonues. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. A keni pyetje? Alo, përshëndetje. Po, kam pyetje. Po, urna atëherë. Deshta me pyetë doktoreshën për smi, për mishiqin e kombëve. I forcohen edhe kanë dhimbje, edhe kështu i fryhen. Do shtani këshillë pyetë doktoreshës. Po, duhet një kontrol me shiqus e pari mos kemi prezencën e venave, dhe më thanë të pacienti. Pra ndaj të kisha propozu marë një kontrol në ambulantën specialistike të ejtëve prej orës 8:30 në klinikën e pediatrisë, edhe examinojmë. Se kështu nuk mundet me të donë këshilla veç pa, me... Në klinikën e pediatrisë e gjeni edhe doktoreshën, pasi ka pyetje se ku mund ta gjeni. Ka pyetje shumë, ta dërgoni adresën e doktoreshës. Pra në ÇKUK, në klinikën e pediatrisë është doktoresha, më pas ka dhe ordinancën e saj private, në qofse veç këshillat janë pak më të gjata aty, apo edhe mundësitë e pacientëve janë më të leta. A të mbajnë mend të rritur sot ku kanë qenë fëmijë që vinin te ti? Shumë dhe çajin. Oh? Kur e bëjnë moshën 18 vjeçare, qajnë se mësohen, sepse këtë është smundje kronike, lidhen me ne, dhe bile një vajzë cila është end për specialistit në specialist 4 vite, dhe për shkak të reumës ka fitu deformitetet të njës dorës së majt, dhe filloj vajza paka shumë u kompleksu dhe shiqojke për me operu. Atë para një kohë, dhe më thonë, e kom fut në substanca biologjike, gjendja përgjithshme ka qenë stabile dhe në momentin kur e kom këshillu të shkoj te reumatologu adult, sepse vana ligjore një mas moshës 18 vjeqare. Ka refuzu, sigurisht. Po, ka refuzu, më ka lutë shumë, po nuk kom mund ma shumë, edhe mërzitën shumë se lidhen me neve. Jo në smundje gjata, jo në smundje që kërkojnë durim. Nga njerë edhe prindrit e humbin durimin.
edhe mund të thonë çka po bojnë edhe doktorat, e njëjta terapi, po smundjet janë tilla. Domethënë, e njëjta terapi që përdoret edhe në botë edhe këtu. Duhet të jenë të rjetën me terapi një numër i pacientëve, sepse edhe ju shumë i respjegua që të mos ngjillin frikë tek prindrit e tjerë. Një numër i fëmijëve do të duhet të jenë në terapi gjatë rjetës. Jo, sepse nga njëherë smundja pushon. Ne në kur janë rastet kur pushon? Në mjeksi, kur gjendja përgjithshme stabilizohet, ka bërë kontrolla të rregullta, ka përdor terapinë të cilën ne e ordinojmë në mënyrë të rregullt, sistemi imunologjik ka qenë mirë, ushqyeshmëria ka qenë mirë, fëmiu han ushqimin adekuat, unë mbile nga njëherë, ju them vetëm një herë nga planat. Po, kujdesi i mirë. Po, kujdesi i mirë, hyn në remision dhe ndalen dhëmbjet, ndalen të ajturat, kështu që nuk ka nevoj edhe nuk ka vend për frikë, se po them barët edhe nga gjendja përgjithshme, ose statusi imunologjiki. A keni raste kur në fakt as ju vetë nuk e pritni një përmirësim kaq të mirë dhe faktikisht një fëmi shërohet, do thotë për vite të tëra nuk i përsëritet dhe konsiderohet që është i shëruar? Po, kemi mjaft raste që nga njëherë dhe unë vetë çuditëm, edhe ndalet të smundja, hynë në remision dhe kemi falënderime shumë nga ana e prindërve. Kom për shembull raste që nga mosha 3-4 vjeçare kemi diagnostiku, sot i kanë moshën 15-16 vjet, vetëm vinë në kontrolla ashtu të rregullta. Rutinë, sepse janë krejt në rregull, janë krejt. Ose ata që ndoshta kanë bërë 18, po thonë përsi po shkojmë tek njëta. Rrenë me moshën ja 2-3 muaj. Vinë më vizitoj shkesh. E kjo është ndjenjë mirë sigurisht kur ke vizita të tilla që flitet për trajtim, për qafojin. Po. Fjalë më të ëmbla ti thon është ndjenjë shumë e mirë për ne. Por megjithatë duhet fol dhe për raste të cilat mund të komplikohen pa dashje, po se po, por edhe kur merr terapi, por ndonjëherë ndoshta edhe kur humb ai durimi që e përmendet edhe tek prindrit, humb vullneti për të vazhduar tutje, ndale terapia kurse smundja u shkon duke u zhvillu. Po. Shpesh e disa prind e ndalin terapinë ose jon prej vendeve të larta, pritojnë marrë në kontroll dhe fillojnë terapinë, qysh ma ka thënë doktoresha, para 5 muje ose para 6 muajve. Normalisht pasojat munden me qenë nëse nuk vinë në kontrolat të rregullta, deri te deformitetet e njyjeve. Dhe shumë rrallë deri te invaliditeti, po zakonisht nuk po kemi raste të invaliditetit sepse vinë në kontrolat të rregullta. Rastet e invaliditetit janë vetëm kur vonohen tek specialista të tjerë dhe nuk vinë te specialisti adekuat. Kur themi kur vonohen, sa vite për shkak sa kohë nëse vonohen? Po, ndën, sidomos në ortopeda 3-4 vite. Ju ajet këmba, qesin brufen, çajet, vazhdon kontroll mas kontrolle dhe përfundon tek ne pas 3-4 viteve. Ajo është vetëm një periudhë gjatë kur gjuni më nuk mundet as më kthy në formën që ka qenë më. Ta merr formën e vet, po. Po, a ka raste do thot kur pas këtyre endjeve që kanë bërë tek ortopedët nuk është gjetë do të t'ilaqe dhe me një analizë të vetme a i kemi të gjitha ato analizat të cilat duhet bërë në mënyrë që detektohet, a ju ndodhë që dhe ju ndonjëherë të bëni një analizë, të eliminoni dhe të jetë më e fështirë diagnoza e smundjes? Ndodhë se tash edhe ma hirët nuk është e letë sepse nuk ekziston ndonjë test specifik laboratorik. Ndodhë që faktori reumatik me qenë pozitiv, por që prognoza është më keqe. Ndodhë me qenë edhe negativ dhe me qenë artrit. Ndodhë genetika, HLA-B27, me qenë pozitiv, por ndodhë me qenë negativ edhe me qenë artrit. Pra ma ti përbazohemi në simptomatologjin klinike, gjë që donë përvoj, dhe këtë vetëm mjek të cilën mirën me këtë problematik e detektojnë më herët. Po. Dhe a keni raste kur edhe pse është vonu dhe me trajtimet e para që fillojnë vrehet përmirësimi i gjendjes dhe shumë raste shërimi, qoftë shumë mëmprimi. Raste kemi. Edhe pse janë vonu, fatmirësisht nuk ka pas deformitete, nuk ka pas invaliditete, kemi filluar me terapi dhe sot prindrit janë tetë falënderues. Po. Por rastet më të rënda janë ato që kalojnë deformitete, mund të lënë edhe invaliditet. A kemi raste të shumta fatkeqësisht, ndoshta në këto kohë të fundit jo, por raste që kanë qenë më herët jo, e të cilët që sa vite se di ai kom 3 raste, domethënë me deformitete dhe me vetëm që më vonu 4-5 vite se në përgjithësi nuk kemi.
Prandaj nuk ka vend ndoshta për fatmirësisht po. Fatmirësisht për panik të mos. Edhe një telefonuese do ta marrim dhe është e fundit për sot. Alo? Alo, përshëndetje. Edhe për ju? Po, unë jam një person që jam në far moshë 54 vjeçore, në shekuse që to peshoj pesha drejt për drejt mjekën. Emisioni ju po. Ti shka janë të mlim të kukat edhe kom të anokët që janë të fjit. Ke kaluar moshën, bëj shaka. Nuk je deri në 18 vjet, por doktoresha ta jep sugjerimin. Një sugjerim. Nëse unë e kuptua. Do të thotë se unë kam një parrim të çto si Ramos. Duke thënë 54 vjeçare. 54. Tash në moshën 54 vjeçare, faktikisht fillojnë ndryshimet degenerative, fillojnë qysh nga mosha 40 vjeçare. Tash është periudha edhe menopauzës, kur e kemi rënjen e hormoneve të estrogenit dhe si pasojë rënjeve rënjes së moshës së hormoneve së estrogenit, kemi ndalimin e ciklit menstrual, dhëmbjen e kokërdhëkullave, të kukave, dhëmbjen e gjujve, dhëmbjen e duarve, të shpinës e të tjera. Prandaj të kisha propozu ti marrish sidomos gjatë periudhës së dimrit, të me marrë vitamine, si qënë të magnezi, pasi vitamina D, të bësh vitaminën D, të shuajmë analizën, dhe vitaminat të tjera, të cilat paka shumë dimojnë, sidomos në këtë periudhë të menopauzës, vitamina E e të tjera. Po. Doktore, shkretë në fund me pak fjallë, këshila juaj për të gjithë prindrit të cilët detektojnë do një simptom për këto smundje që falem. Pra ndaj le tjetë si mesaj ose këshilë për prindrit, të gjdo fëmi ose adoleshent, nëse kemi ajtje të gjunit, ajtje të njëjeve të tjera, dhembje, së pari le tjetë kontrola par të pediatri reumatolog. Por, nëse nuk mundet të pediatri reumatolog, të paktën të pediatri, i cili pastaj udhëzon të pediatri reumatolog. Dhe nëse ne e shohim që është për ortopedët, atëherë ne vetë e adresojmë për të ortopedët. Që mos të kemi vonesa për trajtim të smundjes. Dhe në diagnostifikim njëkohësisht. Dhe në diagnostikim. Dhe mesazhi i dytë është që në Kosovë kemi pra pediatër reumatolog dhe nuk ka nevojë për shpenzime jashtë vendit, sepse shumë mjek, ndoshta që janë edhe më të ri, ose mjek të rajoneve, ende nuk janë të informuar që ka pediatër reumatolog dhe po i adresojnë jashtë vendit koti. Madje shfryzoni edhe të rriturit. Po pra. Në pyetje. Vitamin C ndihmon, i bën mirë fëmijëve. Po po, sepse do më lidh me këngën unë. Këtu okay. E kam këtu. Te portokalli jam këtu. Vitamina C është një vitaminë e cila rrit statusin imunologjik të organizmit dhe normalisht preferohet edhe te fëmijët edhe te të rinurit. Bilet e fëmijë shumë. Sepse nëse e marrim me pemp patjetër, por thuhet që për me marr një dozë të vitaminës C duhet paktën 1 kg portokalle. Kështu që duhet një botë portokalle, thot këngëtarja Rovena Ibrahimi që mbyll këtë bisedë të bukur. Faleminderit edhe suksese. Faleminderit për ftesën. Suksese tutje. Faleminderit shumë.